نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما من الله تجد مشيش مت مشروست. الله جل جلاله زوت نفتم تفرتت أفعلن درايم dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahu xhalla xhelalu, i lutem që të na ruaj prej skeqes, e cila nuk është gjë tjetër vetëm se pasoj e veteve dhe e veprave tona, cilin ndo që Zoti i madh e udhëzon në rrugë të drejtë, nuk ka kusht ta humbë prej të drejtës, dhe cili do që devion udhën e drejtë dhe humbet, nuk mund ta udhëzojë tek e drejta dhe e vërteta askush tjetër përveç Zotit xhalla xhelaluhu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejt përveç Allahut, të vetëm pashok. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte robi i Zotit dhe i dërguar i tij, paqja, mëshira, mirësi dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelaluhu në Kur'anin famullart i drejtohet besimtarëve musliman kur thotë: o ju që keni besuar, friksojeni Allahut ashtu si që i takon, dhe se vdekja mos t'ju gjej vetëm se duke qenë musliman. Gjithashtu i madhi Zot xhalla xhelaluhu në Kur'an i drejtohet mbar njerëzimit kur thot: o ju njerëz, friksojeni Zotit tuaj, i cili ju krijoi juve për një vetje të vetme, dhe prej tij krijoi bashkëshorten e tij, dhe prej këtyre të dy bashk i madhi Zot krijoi shumë burra dhe gra. Friksojeni Allahut me emrin e cilit përbetoheni, ruajini lidhjet farefisnore, e dijeni se Zotin e keni mbi ju, mbi këqyrës. Gjithashtu i madhi Zot xhalla xhelaluhu na drejtohet neve muslimanëve kur thot: o ju që keni besuar, friksojeni Zotit dhe flisni mirë dhe drejt. Nëse ju do të flisni mirë dhe drejt, Allahu xhalla xhelaluhu do t'ua fal gjunahet e do t'ju mundsoj që vazhdimisht të jeni në mirësitë e Zotit. Kush i bindet Allahut dhe dërguarit e tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, padyshim që ka fituar lumturinë e vërtetë, lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër. Envijim, fjala më e mirë dhe më e bukur është fjala e Zotit të Madh në Kur'anin famullart. S'ka dyshim se orientimi më i mirë është orientimi që skicoi me jetën dhe me veprën e tij Muhamedi alaihi salatu wasallam. S'ka dyshim se punët më të këqija janë sajesat në fenë e Zotit, çdo sajes është bidat e çdo bidat është humbje. Dhe çdo humbje përfundon në zjarrin e xhehenemit. Allahu xhalla xhelalu, i lutem që të na ruaj neve dhe të gjithë besimtarët dhe të gjithë besimtarët nga zjarri i xhehenemit. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. O Allahu Zoti i gjithësisë, fali besimtarët dhe besimtarët, ata që janë gjallë prej tyre dhe ata që kanë ndruar jetë. O Allahu Zoti i gjithësisë, ti ke premtuar në Kur'an se çdo njeri në jetë në kësaj bote që i përkushtohet rrugës tënde, do t'i sigurosh atij lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër. Prandaj o Zot, lutemi ty në këtë ditë xhumaje, në këtë ditë të bekuar, në këtë ditë të madhe, në këtë ditë xhumaje, që të na japësh lumturinë e kësaj bote siç kërkojmë prej teje o Zot,
edhe lumturinë e botës tjetër. Vlezër besimtar dhe motra besimtare, muslimani i mirë, besimtari i vërtet, ka momente në jetën e ti ku mund të shfaq suksesin e besimit të ti. Janë disa momente në jetën e njeriut, ku njeriu shfaq suksesin e besimit të ti. Që do të thotë, sa më mirë të jetë në besimin e ti, aq dhe i suksesshëm do të jetë në disa momente të zhvillimit të jetës së tij. E nuk ka dyshim se një prej këtyre momenteve që njeriu tregon aftësitë e besimit të tij, tregon imanin dhe besimin e tij, është suksesi i njeriu në familjen e tij. Një kapitull në Kur'an e ka emrin Ali Imran, familja e Imranit. Dhe mesazhi këtu është i qartë. Një besimtar i mirë është një familjar i mirë. Një besimtar i mirë është një bashkëshort i mirë. Një besimtare e mirë është një bashkëshorte e mirë. Një besimtare e mirë është një nënë e mirë dhe edukuese e mirë. Një besimtar i mirë është një bab i mirë dhe prind i mirë. Një besimtar i mirë është një gjysh i mirë. Një besimtare e mirë është një gjyshe e mirë. Një besimtar i mirë është një vjerr i mirë. Një besimtare e mirë është një vjerr e mirë e kështu me radhë. Suksesi i njeriu në familjen e tij është një tregues i imanit dhe besimit të tij. Për këtë arsye i madhi Zot Xhella Xhelaluhu në çdo xhuma na ka mësuar që profeti i Zotit sallallahu alajhi wasallam t'i kujtoi besimtarët me babën e parë dhe me nonën e parë. Në çdo xhuma Zoti neve na kujton nëpërmjet ajeteve të Kuranit se si duhet të jemi në familjet tona dhe se si duhet të jemi në farefisin tonë. Nëse në çdo xhuma ligjëruesi dhe referuesi duhet t'i kujtoj besimtarët për rëndësinë e lidhjeve të gjakut, për rëndësinë e lidhjeve farefisnore, akraballikut, po për familjen. Nëse ka që rëndësi, Islami i ka kushtuar akraballikut, farefisit, gjakut, po për familjen. E si jo, ndërkohë që Zoti Xhella Xhelaluhu e ka trajtuar besën për të ndërtuar një familje mithaqan ghalidha, besë me peshë dhe me rënd të i madhi Zoti Xhella Xhelaluhu, ku gjithë se cili i e besën për para se t'ja japi njerëzve, ja e besën Zoti Xhella Xhelaluhu se do t'jetë një bashkëshort i mirë dhe gruaja se do të jetë një bashkëshorte e mirë. E si jo, ku Zoti Xhella Xhelaluhu vetë në Kur'anin famëlar orienton se si duhet të jetë një familje dhe se si duhet të jetë jeta bashkëshortore. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma in fi dhalika laayatin li qaumin yatafakkarun. Prej argumenteve dhe mrekullive të Zotit është se Zoti krijoi për ju bashkëshortën tuaj. Tek Zoti jemi të barabartë, pavarësisht se përgjegjësitë në familje janë më të mëdha dhe rëndon peshorja nga krahu i burrit. Mirë, po përpara Zotit jemi të gjithë barabartë. Zoti krijoi për ju bashkëshortën tuaj dhe mes jush Allahu vendosi dashurinë, mëshirën, prehjen. Ky është argument i mjaftueshëm për njerëzit që logjikojnë. Mirë, po jetojmë në një kohë të vështirë, në një kohë problematike, në një kohë kur njerëzit janë të dhënë mbas materies dhe se paraja është gjithçka për ta. Për këtë arsye dhe shohim se rastet e divorcit në përgjykata janë shtuar, problemet familjare shtohen dita ditës. Dhe unë mendoj jo si hoqë, po si që mund të mendon të gjdo njëri, se një për shkaqeve kryesore që qënë probleme familjen, në krizë familjen, është largimi i njerëzve nga rruga e Zotit. Ti kthesh shpinën, fesë dhe besimit, kjo nuk është fjala ime për Zotin. Kjo është fjala e madhit Zot. Wa man a'rada an dhikri
فإن له معيشة ضنكا. Kush i kthen shpinën fejes dhe besimit për mendjes e Zotit, a i do të ketë në këtë bot një jetë të vështirë dhe të ngusht. Allahu më rujt. Men amile salihan min dhekerin au untha wa hua mu'min falanuhiyennahu hayatën tajjibë wa lanajziyennahum ajrahum bi ahseni ma kanu ya'malun. Kush bën vepra të mira, qoftë besimtar ose besimtare, ne, thot Zoti për veten e tij, do t'i garantojmë në këtë botë një jetë të lumtur. Po për Zotin, feja dhe besimi ndikojnë shumë në largimin e problemeve, në largimin e halleve dhe brengave të familjes. Për Zotin, po lexoja kur po përgatisja hutben, se çfarë kanë thënë psikologët, filozofët, në lidhje me këtë tematik. Çfarë thotë shoqëria civile, e mençur dhe e urtë? Thotë dhe një prej problemeve, numërojnë prej problemeve, është mungesa e besimit. Mungesa e referencës shpirtërore. S'pa e kanë më frikë Zotin Xhellal Xhelalu. S'besojnë në botën tjetër, në xhenet dhe në xhehenem, e si pasojë, Çdo gjë matet me parametra shumë të ngushtë. Allahu na ruaj. Normalisht që Islami sjell zgjidhjen, e nëse njerëzit do të mbahen porosive dhe këshillave të Zotit, porosive dhe këshillave të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, padyshim që familjet e tyre do të jenë familje të lumtura, padyshim që familjet e tyre do të kthehen në një xhennet të kësaj bote përpara se njeriu të shkojë në xhenetin e botës tjetër. Ku qëndron problemi? Ne jemi mësuar zakonisht që problemin ta gjejmë tek tjetri. Gjithmonë për burrat fajin e kanë gratë. Dhe gjithmonë për gratë fajin e kanë burrat, kështu që faji mbetet gjithmonë i jetim, si gjehet asnjëherë baba. Ndërkohë që faji është tek ne. Gjithë secili duhet ta kërkojë fajin dhe gabimin tek vetja e tij. Mosu mëso të kërkosh gabimin të këtjerët pa kërkuar njëherë të këvetja jote. Ne jemi mësuar që projektorin e dritës të hedhim të këtjerët për të parë çdo detaj. Ndërkohë që feja na mëson se projektorin e dritës duhet ta derdhësh mbi fytyrën tate dhe mbi trupin tënë dhe të kërkosh ti të këvetja jote se ku qëndron problemi. Ti jesh i sigurt se në 90% të rasteve të problemeve familjare dhe problemeve bashkëshortore, në 90% të rasteve, dhe kjo nuk e them metaforikisht, kjo është e vërteta, problemi që ndron tek ai që kërkon problemin. Jemi mësuar ta kërkojmë problemin tek të tjerët. Jemi mësuar ta gjejmë gabimin të këtjerët, ndërkohë që ne mund të jemi promotorët dhe nxitësit e këtij gabimi. Një shkak tjetër që çon në prishjen e marrëdhënieve bashkëshortore, e si pasojë do të vuajë familja, e do të vuajë njerëzit mbar, është të jesh dorë lëshuar në mëkate dhe në gjunahe. Mëkatet dhe gjunahet për Zotin, mëkatet dhe gjunahet, mëkatet e fshehta, mëkatet që nuk i din njerëzit, gjunahet bëhen sebeb që të ndodhin ftohje, bëhen sebeb që të shkatrohet familja, bëhen sebeb që të ketë probleme në familje, gjunahet tona për Zotin, e s'ne ka fajin as kusht tjetër. Kul, hua minin dhe anfusikum, thuaj se e keni prej vetës tuaj, thot Zotin Kur'an. Për këta është të kanë thënë djetarët e islamit, aslih ma bejnëke wa bejnë Allah, juslihu Allah ma bejnëke wa ma bejnë al-khalq. Reguloj punët me Zotin tatë, se nëse ti do të regulosh punët me Zotin tatë,
Allahu Xhella Xhelaluhu do të rregulloj ty punët me krijesat e ti. E normalisht bashkëshortja është një prej krijesave të Zotit Xhella Xhelaluhu. Besimi, të besosh nuk është një fjalë që njeriu e hedh në ajër kështu. Po besimi ka nevojë për punë të mira. Për këtë arsye i madhi Zot kur flet për banorët e xhenetit, asnjëherë s'ka thonë ata që kanë besuar të shkojnë në xhenet. Innal ladhina amanu wa amilus salihati. Padyshim se ata që besuan dhe bën vepra të mira. Për këtë arsye ti duhet shtosh shumë istighfarin. Kërkoj falje Allahu Xhela Xhelalu. Ndoshta janë gjunaje që ti nuk i ke ushtur rëndësi. Ndoshta disa prej gjunaeve ty të janë bërë normale dhe si pjesë e jetës. Dhe këto gjuna ndoshta po bëhen sebeb që harmonia familjare, që dashuria bashkëshortore, jeta në familje të nxihet. Kërkoj falje Zotit Xhela Xhelalu. Dhe kur themi kërkoj falje Zotit Xhella Xhelaluhu, nuk kemi për qëllim thosh 3 herë astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ti bësh istighfar Zotit 1 orë pa ndalu, 2 orë pa ndalu. Ku e din ti se ku është problemi? Ai ishte Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, që Zoti ja kishte falë gjitha gjunahet. E kur ulej në një vend, në një takim, 70 herë ose 100 herë i kërkon të falje Zotit për gjunahet e ti. Ndërkohë që a ishte i falur nga gjunahet, po ne, sa duhet të kërkojmë falje Zotit? Dishka që ka të bëjmë me këtë është të jemi ndim për njëri tjetrin si bashkëshort në veprat të mira. Nëse do të jemi ndim për njëri tjetrin në veprat të mira, nëse shejtani ka të cytë, nëse ka probleme, adhurimi dhe vepra e mirë do t'i shafis. Për këtë arsye, profeti i Zotit sallallahu alaihi wasallam na jep dy shembuj. Shembulli i agjërimit dhe shembulli i namazit. Thotë pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam: ai burr që çohet natën dhe e zgjon bashkëshorten e tij. Ajo grua që zgjohet natën dhe e zgjon bashkëshortin e saj dhe të dy bashk i falin dy rekate namaz. Për çfarë do të përfitojmë nëse e bëjmë këtë punë? Është një regjistër tek Zoti, është një regjistër se gjërat tek Zoti funksionojnë me regjistra. Është një regjistër që tek Zoti që e ka emrin Edh-Dhakirin Allah e kethiran wa dhakirat. Përmendësit dhe përmendeset e Allahut. Kush e bën këtë punë në një natë, i shkruhet emri tek regjistri përmendësit dhe përmendeset e Allahut. Edhe nëse ka pas keq kuptime, edhe nëse ka pas probleme gjatë ditës, në momentin që vjen ky zgjim ku do të falen të dy bashk, do të bëjnë namaznatë të dy bashk. Edhe sikur të ketë diçka, edhe sikur të ketë probleme këto probleme do të shafiten dhe do të shuhen. Rasti i dytë, rasti i agjërimit. Pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam e ndaloi gruan që të agjëroj pa lejen e burrit të saj, nëse bëhet fjalë për agjërime nafile. Kanë thënë dietarët e Islamit këtu ka dy urtësi. Urtësia e parë, normalisht se gruaja duhet të jetë në dispozicion të bashkëshortit të saj kur të kërkojë prej saj të plotësoj dëshirat e tij. E nëse grua është agjërueshëm, ka siklet kjo punë. Dhe e dyta, është një lloj nxitje indirekte për bashkëshortin që e dha të agjërojë. Jo vetëm kaq, po që ai të jetë iniciuesi i agjërimit dhe të agjërojnë bashkë. Llogaritët i çohen të dy bashkë në kohën e sufyrit, hanë sufyrin bashkë. Vjen koha e iftarit, e hanë iftarin bashkë. Çfarë do të ndodhi me problemet që mund të jenë? Për Zotin do të shkatrohen, do të shafiten, do të harrohen. Atëherë le të jemi ndihmë për njëri tjetrin në adhurim. Dhe le të jemi ndihmë për njëri tjetrin në largimin e gjunaheve nga familja dhe nga shtëpia. Si? Ndodh që në shtëpi blihet diçka dhe në të ka haram. Largoje haram nga shtëpia.
Largoj haramin nga shtëpia, se nëse futet harami në shtëpi, do të thotë se ti ke hapur rrugën e keqes të futet në shtëpi. Dhe në momentin që futet e keqja në shtëpi, Allahu na ruajt, e keqja sjell të keqen. Pyete veten tënde gjithmonë në raport me partnerin, me burrin. Pyete veten tonë or vlla në raport me bashkëshortin tënde. A i ke quar në vend të gjitha të drejtat që gëzon pala tjetër të këti? A i ke kryer ti obligimet dhe detyrimet që të ka dhënë Zoti i gjithësisë? Ndaj bashkëshortit nëse je burrë, ndaj bashkëshortit nëse je grua, e ndaj bashkëshortes nëse je burrë? A i ke bërë gjitha detyrat e tua? I ke bërë gjitha obligimet? I ke quar në vend të drejtat që pret pastaj të tjerë të zbatojnë apo të kërkosh prej të tjerëve të drejtat e tua? Dhe kjo çështje duhet parë me seriozitet dhe let jetë kërkimi i faljes moment reflektimi dhe rregullimi për problemet e bashkëshortësisë. Burri duhet mësohet të më thonë fal, kam gabuar. Ku është problemi? Le të thotë, po si ti them gruas, kam gabuar mbi Allah, po duhet i thosh. Dhe gruaja duhet mësohet më shumë se sa burri, që të thotë më fal, kam gabuar, po këtu e kam shkel, këtë drejt, pasa qenë fajim. Të mendoj gjithë se cili, se familja dhe ruajta e familjes, fëmia dhe prezenca e fëmive, lidhjet që janë bërë më tashmë mes familjeve, për shkak të kësaj familje të re, janë shumë më të rëndësishme se sa problemet e vogla që ne mund kemi në familje. Mos kërko që të ketë që mos ketë probleme në familje. Nuk ka orbur, nuk ka. Nuk ka më i motër muslimon e familje pa probleme, nuk ka. A do t'japë në shembulin më të lartë, Muhamedi s.a.s. edhe a i ka pas probleme me bashkëshortet e ti, apo edhe ato kishin probleme me të. Sa që Zoti i qërton në Kur'an, in kuntun në turit në lhajatet dunja, u e zinë të ha, fe te alejnë, u me të tjohu kunë, u e usërrihu kunë, se rahën gjemila. Thua jo, Muhammed, më thënë edhe Muhammedin s.a.s. Thua jo, nëse ju doni këtë botë, mirësit e kësaj bote, bukurit e kësaj bote, e janë i poa japë, po s'kemi punë më, pas taj në botën tjetër bashkë. Vjen një moment që pejgamberi s.a.s. me shofin shokët, kishte lidhë kokën me shallë. Pse? Probleme familjare. Mos kërko për sosmëri. Gjithë mençuria dhe zgjuarësia e njeriu qëndron faktin se si ditë zgjidh problemet. Mos kërko familje pa probleme, se familje pa probleme nuk ka. Mençuria dhe urtësia është se si ndikon besimi në zgjidhjen e problemeve familjare. Dhe se si burri dhe gruaja të dy bashkë ndikojnë për mirë në kapërcimin e problemeve familjare. Sepse bëhet fjalë për familje, bëhet fjalë për fëmijë. Nuk ja vlen të rrezikosh. Nuk ja vlen të rrezikosh për fëmijët. Lexo më zotni çan ndodh me fëmijët që ju ka ndar baba me nonën. Çan ndodh me ta? Si është jeta e tyre? Si mund paraqitet ai në shkollë? Si mund paraqitet në klasë? Për hirtë Zotit, po, dhe pastaj për hirtë fëmive, për hirtë familjes, për hirtë miqësis, po. Gjitha këto gjëra bëhen shumë vogla, miza. Dhe një ju thot, po, ja vlen me sakrifiku. Sepse jeta kështu është ndërtuar. Një ju sakrifikon dhe eliminon ndoshta disa gjëra për të arritur qëllime më të larta në jetë. E nuk ka qëllim më të lartë në jetë se sa edukimi psikologjik i mirë i fëmijëve. E nuk ka dyshim se prezenca e dy prindërve në familje është një prej shkaqeve më të rëndësishme për rritjen e një fëmije të shëndetshëm psikologjikisht.
nëse ka problem familje, mos kujtot kaluarat, nëse gruaja gabon një herë në një rast caktuar, ti mos bësi gruaj keqe, ti burrë bën si gruaj keqe, i thua pa edhe këtë herë dhe filan herë, hap listën e zezë. Do të thoshte pse na thua neve burrave, se gratë kanë për natyrë këtë punë, nuk është problem ke gratë këtë punë, sepse gratë kanë natyrë këtë punë, që ti i bëj problem ajo të kujtot gjithë jetën. Po ky halli më i madh është kur ky problem haset tek burrat. Ky është problem pastaj. Kjo tregon se ka dalë nga natyra e tij si burr, si mashkull. Prandaj nëse ka problem, kjo është për të dy tani. Merru me problemin dhe mos u merr me problemet e kaluara, se problemet e kaluara i ka mbyll koha. Janë mbyll. Janë futur në raft, mos i çel me dosjet e kaluara. Se do të jetë çelja e dosjeve problematike shumë. Për këtë arsye edhe nuk merr ato edhe ligji. Një prej problemeve që çojnë probleme familjare dhe bashkëshortore është shoqënia e keqe, këto dyja krahat. Po për Zotin. Si shoqërohesh me njerëz që nuk i friksohen Zotit, që nuk i vejnë kufin veteve të tyre për të kontroluar epshin e tjerë e tjerë, normalisht që do të vi një moment që edhe gruaja do të ftofet, familja do të ftofet. Po kështu edhe ke krahu tjetër. Shoqet që nuk janë të mira, ta ftofin situatën familje. Jeta e tyre është me dalë jashtë, me shëtitë, me dalë, me bojë, ku dëgjohën e tjerë e tjerë, të mërzitët shpijat, të mërzitët familjat, të mërzitët gjithçka. Se ka dhe për aty në që thonë, i, akoma, pa ja, me futit, na me divorci, jeto e lirë, jeto si plumi lirë, va, akoma me burin, ka dhe ti këta e ndrejshin, këta e në shejtan, për shejtan me ftyrë njëri ju, Zotin Arruj. Po kështu ka dhe ke krau tjetër, se shoqënia e keqe është edhe ajo, që rrinë me të në kafe, tre sahat, dhe nuk thot, ora, shkon shpirë, bura, ke grua, ke kalamoj, që bënë? Edhe kjo është një e keqë është, edhe nëse janë muslimon këto që rinë të pi kafe 2 orë, apo 3 orë, të pi qaj. Zgjidhën e problemi jo, zgjidhën e situatë jo. Thuti që çështja e Irakut dhe Palestinës është nduar të këtyne, edhe thuti që po zgjidhin problemin. E gruaja të pretë, fëmija të pretë, nona në shtëpi pretë, gjithë presin. Kjo është një e keqë, edhe nëse falin 5 vaktet e namazit. Dhuna në familje nuk zgjidh probleme, vetëm se i shton probleme. Për këtë arsye në asnjë tekst fetar nga libri i Zotit, as nga tradita e pejgamberit sa sem, nuk ka orientim. Përkundrazi ndalohet një gjë e tillë. Dhe nëse është një ajet kuranor, ai ajet kuranor është interpretuar gabim nga njerëz që nuk i duan të mirën kësaj feje. Ajeti kuranor ka kushte. Dhe një prej kushteve të ajetit kuranor është që nuk duhet lërë shenjë. Nuk duhet jetë në kokë. Nuk duhet jetë në shpinë. Nuk duhet jetë në barkë. Kur e gjujtë? Po nuk është problemi ke e gjujtë, me orë zotëni. Po shkoj puna deri ke e gjujtë, me atërë. E i dështuar, në origjinë ke dështuar. Për këtë arsye, ajo është e lejuar me kushtet caktuara në rrethanat caktuara dhe ajo për të shpëtuar jetën bashkëshortore dhe për të shpëtuar familjen dhe për të shpëtuar fëmijët. Janë edhe disa porositë të tjera, inshallahu ta'ala, që ndikojnë për mirë në zgjidhjen e problemeve familjare dhe bashkëshortore, por që do të jenë inshallahu ta'ala pjesë e hutbës së dytë. E kulu qouli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Vëllezërit që janë në hollin e xhamis ose vëllezërit që janë jashtë, të futen brenda se ndoshta këtu në katin e parë ka pak liri, sepse jashtë është shumë e ngarkuar situata. Shi vëllezërit gjatë pushimit tani në hutbën mes hutbës parë dhe hutbës dytë të vinë brenda, të futen brenda. Allahu shpërbleft.
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على عبده ورسوله الذي اصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فلنرم الله جل جلاله مرسي ذا بكيمة زوتت شوفشن متداشر نتي ذا الدرقوار نتي محمد صلى الله عليه وسلم ذا مدزيد بسمتار ذا بسمتار چن ديكن ذا يباسين روغو نتي دير نديتن اجوكيمت نرمالشت فيا زوتت جل جلاله i trajton tematikat të tila vlezër besimtarë dhe motra besimtare, sepse feja e Zotë Gjellë Gjellaluhu në synimet e saj dhe në qëllimet e saj bazike është kujdesi për familjen dhe familja shëndosh. Nëse ka familje shëndosh, ka shëqërit shëndosh. E nëse familja është në kriz, nuk është në kriz, thjesht familja, po faktikisht është në kriz gjithë shoqëria, Allahu na ruaj. Për këtë arsye, besimi, normat e besimit, orientimet që jep besimi, ndikojnë shumë në rregullimin e raporteve, në largimin e problemeve, duke qenë feja e Zotit Xhella Xhelaluhu ilaç për çdo detaj të zhvillimit të jetës së njeriu. Thonë disa prej dietarëve të islamit për këtë që do të them tani, quhet çelësi magjik i zgjidhjeve të problemeve familjare. Është interesant. Heshtë dhe dëgjoje derisa të mbaroj. Heshtë. Filloj ankesa, filloj, gjallë mërë zotëni. Sidomos kanë thënë, kur bëhet fjalë nga gruaja tek burri. Se burri me natyrën e tij mund të mos ta lërë gruan që të flasë kur flet ai. Mirë, po ndodh edhe kundërta, kur gruaja fillon me fol, burri më njëherë fillon përgjigjet. Gabim. Lërë të mbarojë. Lërë ta mbarojë. Sa do të flasë 10 minuta, lërë ta mbarojë 10 minuta, duhet ta shprehë atë që ka. Sa i qërë e korë, lëre. Thonë, dhe më mira se kjo është që ti të pranosh. Po, këtë drejtë. E ti që këtë drejtë i Zotin falët. Allahun a falët. E ti që pasim boga bimë me gjithme? Allahun a falët. Këtë drejtë, Zotin a falët. Inshallah s'po më dënon Zotin për këtë gabim që pasim bo ndajteje. Inshallah s'më dikë Zotin zërë gjenemit për këtë gabim që këm bo ndajteje. Mësohu ta dëgjosh. Dhe lërë të shprehet. Lërë të shprehet, a thotë, qëfar ka të nëzirit. Mosu përgjigj me njëherë, po pse, s'ka nërmen me të njëgjuhë të në këtë moment. Mas një orë, mas dy orësh, në dargët, trajtoj e pra problemin, por në atë moment, jo, lërë të mbaroj. Normalisht kjo vlen për të dyja palët, po i theksoj rëndësin të këburat se burat, s'ka nërmen me njëgjuhë në njëherë. Në momentin që nisë problemi, me njëherë përgjigjen, nuk është ashtu e ke kuptu gabime tjere tjere. Thuj herë, po këtë drejtë. Allah unë falët. Lërët mbaroj, lërët shprehet. Kyquat arti i heshtjes. Arti i heshtjes ka ndikim shumë pozitiv në zgjidhjen e problemeve bashkëshortore. Dikush më thotë, po, më ka sprovu Zotin, e ka këtë problem. Si ka burrat dhe nga gratë, mund tjetë e njëtë se dikush kujto se kam përqëllim gratë. Jo, kam përqëllim edhe burrat. E ka këtë problem. Qa të bëjmë me problemin që ka? E ka i huq. Qa të bëjmë? Zgjidhja kush është? Shif. Se çdo gjë e ka një problem. Nuk shpëton askush nga probleme. Pse ti vetë nuk e probleme? Ti vetë nuk e huqe? Kështë më skërkon ati që është ideale tek bashkëshorti, as tek bashkëshortja. Dil nga bota ideale në botën reale. Jeta e kësaj bote këshu është. Po mi më i kom thoni 100 herë,
Mund thonë të dyja palët, si që jeshin burat, thonë, e këshu i themin e grusi, 100 herë i kom thonë. Po mund tjetë dhe kundër ta, edhe e shkreta mund thonë të i përgjohi 100 herë në telefon. Bjerë filan gjë, na duhet filan gjë, dhe ti prapë se bonë. Për shembull, mund tjetë dhe kundër ta e saktë. Qa duhet me bonë tila raste? Konsideroje këtë situatë, sprovë dhe shpreso shpërblimin e Allahut për këtë sprovë. Shpreso shpërblim për i Zotit. Ti e sprovu. Si thot populli, njeri ju vdes, e hushi ka herë nuk vdes. Pra vdes robi dhe metet hushi gjallë. E len hushin edhe mazdekis gjallë. Atëherë, ty të ka sprovu Allahu me këtë gru që ka këtë problem. Ose ty motra ime, të ka sprovu Allahu me këtë burë që e ka këtë problem, e ka këtë hushi. Atëherë, shpreso shpërblim për i Allahut se ndoshta mund bëhet durimi jytë dhe shpresimi i shpërblimit për i kësaj që po nëdhë shkak që ti t'jesh me Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam në gradën më të lartë gjenetit. Po për Zotin. Argumenti, tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ndoshta Allahu xhele xhelaluhu ka përgatitur për robin e ti një gradë në gjenet që ky nuk e meriton me punët e ti. Për këtë arsye Allahu jep një sprovë që si ndahet kurrë, në mënyrë që kjo sprov bëhet sebeb që ky njeri të meritoj atë grad që Allahu ka shkruar për të. E kjo grad mund tjetë Firdausi. E kjo grad mund tjetë që me qenë me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. A nuk ja vlen me duru dhe me thonë shpreso shpërblim për Allahut. Me vetën tata dhe me shpirtin tata. Shpreso shpërblim për i Zotit se mund tjetë sprova jote kjo situatë. Dhe e fundit fare, kjo bashkëshorte, ose ky bashkëshort, do tjetë me ty në gjenet, insha Allahu ta'ala. E për këta arsye, duhet me fal, duhet me toleru, duhet me bo halal, sepse do tjetë me ty në gjenet. Ndoshta, burri jot është në Firdaus, dhe ti je ku e di unë që qa gradet gjenetit. E të merë buri, ku ti eshti, të njitë edhe ty në Firdaus. Ja vlen apo nuk ja vlen? Mund tjetë kjo grua, kjo bashkëshorte në Firdaus, që është gradet më lartë të gjenetit. Dhe mund tjetë buri, ke shkala 20, ke shkala 30, ke shkala 25, dhe vjen gruja dhe e merë buri në vetë dhe e njitë në Firdaus. Ne muslimanët besojmë se jeta bashkëshortore nuk ndahet nga vdekja, po vazhdon edhe mas vdekjes, vazhdon edhe në botën tjetër. Për këtë arsye kur i lutemi dikujt që Zoti ja ka bë kismet për të martu, çfarë themi? Wa jama'a bainakuma fi khair. E Allahu ju bashkof me të mira në këtë botë edhe në botën tjetër. Alladhina amanu وَالَّذِينَ آمَنُوا وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّاتُهُمْ. Shpërmend pra në ajetin kuranor, ku Zoti Xhelel Xhelaluhu tregon se besimtarët dhe pasardhësit e tyre dhe familjet e tyre do të jenë në të njëjtën gradë në xhenet. Për këtë arsye, dhe besimtari di si të falë dhe të tolerojë dhe mos të presë që t'i kërkojnë falje dhe hallallik. Po kështu dhe besimtarja duhet di si të falë dhe të tolerojë dhe mos të presë që pala tjetër t'i kërkojë halalikun, lusë Zotin, gjëllë në gjelaluhu, me emrët e ti të bukur dhe atributet e ti të larta, të sjellë në familje tona lumëturi, të sjellë në familje tona prehje dhe qëtësi, lusë Zotin, gjëllë në gjelaluhu, që tjenë familje tona gjennetet të kësaj bote. Amin. E mbyllim të hutbe duke ju bërë thirë i vlezërve tanë besimtarë dhe motrave besimtare, për një rast është një fëmi i vogël, 13 vjeç, gocë, që do të bëjë një operacion, ka nevoj për një ndërhyrje kirurgjikale në tru, për kancer. Normalisht të vlezën, kanceri në këto ditë është bërë si smundje gripi. Çdo rast kancer. Allahu musta'an. Lusë Allahu xhele xhelalu që t'i shërojë të smurët e muslimanëve. Allahu i shëroft. Allahu i pastroft nga gjunahet. Edhe ne do të bëjmë një thirrje para këshillit xhamisë së patarshtyshme që të jetë thirrja e kësaj xhumaje pikërisht për këtë vajzë të vogël, duke shpresuar për Zotin që të ndikojmë aq sa të kemi mundësi.
në rregullimin e situatës. Faktikisht ne kemi bërë një herë thirrje dhe ne kemi një rregull që thotë nuk përsëritet thirrja, mirë po ky ishte një rast që situata ishte, unë e kam takuar familjen vet, situata ishte, si që thotë populli, kuthret qameti, po të ishte për ata, ai fëmi nuk mund bëhe ndërhyje të ky fëmi, nërmësh bëhet fjalë për dalje e jashtetit, se Shqipërisë kanë marrë për si për një gjithë tilë. Kështu që kontributi jo nësot, dhe shkoj për këtë vajzë vogël 12-13 veçare, diçka e tilë, lusë Allahun e madhë që ta shëroj, lusë Allahun gjelë gjelalu që dhe lecoj asaj sprovën dhe prinderve të saj, ne do të bëjmë ajsa kemi mundësi, pastaj Allahu se ngarkon një jun të i mundësive që a i ka. E mbyllëm të hutbe duke qu salavatet dhe selame, mbi të dashurin e Zotit dhe dërguarin e ti Muhammedin a.s. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema sallajta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, fil alamina innaka hamidun majid. Allahumme barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema barikta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, fil alamina innaka hamidun majid. Aqim s-salah, inna s-salata tanha anil fahsha'i wal munkar, wa la dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasnaun.